Përshëndetje dhe mirë se erdhët një herë në kanalin tim. Sot do përgatisim një mbështetje shumë të veçantë, e cila quhet torta trung. Për të përgatitur tortën trung, do na duhen fillimisht 5 kokra vezë, të cilat i kemi ndarë të bardhat në të verdhët, 5 lugë me sheqer, 5 lugë me miell dhe 2 lugë me nisështe. Do fillojmë duke rrahur të bardhat derisa të na formohet shkuma dhe më pas do hedhim sheqerin, gjithashtu dhe të verdhat e vezëve. I rrahim për 2-3 minuta derisa të jetë shkrirë sheqeri dhe më pas të shtojmë miellin bashkë me nisështe. E vendosim në tavë të piqet bashkë me letër pjekje dhe pjekja bëhet në furrë të parangrohur në 180 gradë. Tani do përgatisim këtë pjesën e kremit. Un kam përdorur 500 gram me gjalp, të cilën do ta rrahim për 10 minuta fillimisht. Më pas do shtojmë sheqerin pluhur. Un kam përdorur 1 kg gjysmë sheqer pluhur, duhet të jetë raporti 1:3. Për të evituar që sheqeri pluhur të fluturojë gjithandej, do ju sugjeroj që pumatriçën ta mbulonit. Shtojmë gjysmë filxhani me qumësht dhe më pas do vazhdojmë ta rrahim për 15-20 minuta. Pasi pandispanja është ftohur totalisht, do ta mbushim me krem. E mbështjellim dhe më pas bëjmë pjesën tjetër të lëryrjes me kremin nga jashtë. Pjesët që në ka tepruar i kam shtuar thjesht kakao, rrëth 3-4 lukë kakao. Tani me anën e pirumni do bëjmë këto vizimet për t'i dhënë idenë trungut dhe e zbukurojmë si pas dëshirës. Kjo ishte të torta trungu, shpresoj shumë që t'i këtë pëlqyer dhe ju bëft mirë nëse provoni.